Çka ka? A më dëgjon? Të dëgjoj, po kush është kush është në linjë? Nuk ka rëndësi, po ju lutem, bëni një njoftim publik se m'u nxi jeta. O, o zotri, qetësohu, mo qetësohu, merre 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 me me sportivitet. Çka ke? Çka ka ndodhur? Jam në aeroport edhe më kanë marrë gruan. Si të kanë marrë gruan ore? Ma kanë marrë gruan, o zot. Po pse ta kanë marrë gruan? Se gruaja i ngjan Selinës Big Brother edhe tani policia na ka ndalu. Policia, ça thot ky mo? Ça po thua, për çfarë të ka ndalu? Se i ngjan gruaja Selinës? Po, e po shkonim drejt pashaportave, po polici e shef në kokërr synit edhe e pyet, kur dole ti? Ku dola i tha gruja? Po ti a s'ishe në nominim tha, apo të nxorën me zarf të zi? Po një minutë, o. Thash, o, o ti zotri, thash një minutë, ku e njef ti këta? Ha? Ti nuk e njef tha grun tane, e njef krejt Shqipnia. Y, ore, një sekondë, burr, ça do nga ne tani ti zotri, ça të bëjmë ne? Tani se të ngjan gruaja me Selinën ty, s'do me thënë gjë për neve. Po të pëqenën qafsh mure, bani deklaratë që është keqkuptim. Ore, lej këto tani, a nuk e pa ai polici emër mbiemër figuronte ndryshe aty? E po ka dalë problem tjetër se më thot ke falsifiku emrin. Ça thu ore? Ore më kanë marrë grun. Po tani gruaja qenka më e zgjuar se ti, paska ik gruaja, kush e di ku ka shkuar. Ti rri vazhdo akoma aty. Po më kanë marrë grun e gjithmonë. Po mirë, o, o zotri. O zotri, s'je as i pari as i fundit që i merr grun dikush ore. E he, ça s'na ka pa ne bota këtu, po shyqyr gruan e ke shëndosh e mirë, ta ka marrë policia, s'ta ka marrë ndonjë tjetër. Ore nuk më besojnë, ajo i betohet për kokë mamit, thot nuk jam Selina, po policia kthen prap me këto mashtrime, ti po nuk jemi në prime. Po ka Mirë, o, marrë o, o, o zotri, o zotri, lej këto tani, po hap telefonin edhe nxirr Big Brother Live dhe thuj shife, Selina është brenda, kur e pash unë ishte aty te pishina duke debatu me Mirin. Kam frikë, Po nga ça ke frikë, mor burr? kam frikë se do thonë është montazh, e s'do ma japin grun. O, o, o zotri, një sekond, një pyetje kam unë. Ti po ikën apo je duke ardhur? E, Jam tu ik, Po ku po shkon? e, tashi po iki nga mend. Ça thua? ore? Po, nga mend u çmena miku tru, po më kanë marrë S'ka grun, gjë, s'ka o, gjë po se do do do, do ta gjejmë, po ktheu, ktheu se luan Kosova nesër. O amigo. Se a s'ka prime nesër a? Jo, është shtyrë për të mërkurën, s'ke faj se nuk na dëgjove, sa e tham. Mos, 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 Ça ke më? ikët. Ça ke? Pse? Po kush pret ne të mërkurën me dal nga aeroporti? Aha, ik o vlla na lere ha të lutem me shpresën e Zotit se do ta gjesh gruan që i nda i ngjan Selinës, bravo i qoftë që gruaja i ngjan. E paske e paske gruan e bukur. Miru pafshim, miru dëgjofshim o, o zotri me të mira. Okej dos. Mzuri. Mzuri me këta, e kupton ti çfarë bëhet? Ikën i biri botës për të vajtur diku jashtë shtetit, policia i ndalon gruan se i ngjan me Selinën. Efekti Big Brother.